Sepse atë, me disë atyre prokurorëve mund të kenë prokuror gentleman a zotrinë që kanë dhënë çdo vendim drejt, aq sa kanë pasur mundësi, ka dhe nga ta hajna, të cilët e kanë bërë çështën vetëm në bazë valigjeve. Edhe ka. Kemi pas raste, kemi dëgjuar raste në edhe pas vettingut vazhdon të ketë akoma të tjerë? Po nuk është se u krijoi një lloj institucioni dhe u zhduk fenomeni. U kriju institucioni se fenomeni e shtuar shumë. Dhe normali do ketë koka turku. Tani kemi nevojë të bëjmë sitën. Nuk kemi pse të bëjmë OBB, ç'o po bëhet, nuk vjen pranvera me një lule, por tani kemi momentin që të ndahet i miri nga, më thënë, i sakti nga i pasakti, i drejti nga i shtrëmbëri. Sepse sot janë bllokuar rrugët e marrjes parave dhe të korrupsionit. Sot kemi shumë filtra. Ti mund ta bësh, po kapi shumë lehtë. Ky është mendimi im. Nëse ti pastaj krijon pyetjen a pse ka rënë besimi tek prokuroria, kjo vjen sepse ka 32 vjet që këtu nuk i jepet haka Zotit. Ka raste suksesi, po rastet më dërmuese që janë bërë në opinion publik janë ato të cilat ka pas ndërhyrje shumë të madhe politike, majtas djathtas edhe në qendër.